Skleroza multiple është tema të cilën kemi zgjedhur ta diskutojmë me doktorin Argjend Shala, neurolog. Doktor, përshëndetje dhe mirë se na erdhët në studio. Përshëndetje, mirë se ju gjej. Kënaqësi ju kemi këtu dhe të flasim për këtë problematikë, të cilën ju do të na tregoni edhe për shkak të punës së juaj praktike se sa shpesht është në vendin tonë, por që të futemi në temë, të bëjmë një shpjegim, ndoshta për të kuptuar më mirë se çka kuptojmë me sklerozë multiple. Fijet nervore, sikur ato në sistemi nervor që ndrohur pra në tru dhe partë që në kurrizit, edhe ato në sistemi nervor periferik, në gjymtyrë dhe trup, janë të veshura me një mbështjellës i cili quhet mielin. Roli këti mbështjellësi është në mbrojtjen e fijes nervore, në ruajtjen e integritetit e saj, në ushqyshmërinë e saj, dhe në ndikimin e shpejtësisë së transmetimit të impulseve nervore përgjatë fijeve dhe rrugëve nervore. Skleroza multiple është smundje demielinizuese. Do të thotë, problemi është në dëmtimin e këtij mbështjellësi të fijes nervore, mielinës, prandaj edhe quhet demielinizuese. Duke qenë se kemi dëmtim të këtij mbështjellësi, atëherë mbrojtja e nervit nuk është adekuate, ushqyshmëria e tij nuk është adekuate dhe shpejtësia e transmetimit të impulseve kur kemi membranën ose mbështjellësin e dëmtuar është më e vogël. Nuk ka një arsye të vetme plotësisht të njohur që do ta fajsonim si shkaktare të sklerozës multiple. Nga ato që dihen deri më tani, thuhet që ka shumë raste me sklerozë multiple në vendet e polit verjor. Pra në ato vende ku temperaturat janë më të ulta dhe ku kozgjatja dhe intensiteti i rrezatimit diellor është më i pakët. Krahasuar me vendet e polit jugor, ekuatoriale, afrikane, latinoamerikane, ku edhe intervali edhe intensiteti i rrezatimit diellor është më i shprehur. Do thotë vitamina D ka pak rolin. Në favor të kësaj teorie, në flet edhe fakti se në gjakun e shumicës së pacientëve me sklerozë multiple është gjetur nivel i ulët i vitaminës D, e dihet se vitamina D sintetizohet me ndërmjetësimin e rrezatimit të diellit. Përveç kësaj, në gjakun e shumë pacientëve me sklerozë multiple janë gjetur edhe antitrupa kundër virusëve të caktuar. Dhe kjo na dëshmon që këta pacientë në të kaluarën e tyre kanë kaluar smundje virale. Prandaj, edhe këto smundje virale, edhe këta shkaktar virusal të tyre mund të jenë tani shkaktar të sklerozës multiple. Në biopsit e trurit dhe të palcës kurrizore të pacientëve që kanë sklerozë multiple, në ato vendet e dëmtimit të atij mbështjellësi të nervave, është vërejtur që ka edhe qeliza inflamatore edhe autoantitrupa. Edhe kjo na jep edhe një dhënë tjetër që skleroza multiple mund tjetë edhe smundje inflamatore edhe smundje autoimune. Thënë përgjithsisht, këto janë ato teoritë që deri më tani njihen si shkaktare të sklerozës multiple. Megjithatë, me siguri ende nuk mund të dihet saktësisht, siç e thatë, pra se çfarë shkakton dhe pse vjen. Po çka i bën trupit skleroza multiple? Nga çka vuan pacienti i cili diagnostikohet me këtë sëmundje? Klinika e pacientëve me sklerozë multiple është mjaft e bujshme. Ankesat dominante dhe më të shpeshta janë ato që kanë bënë me dobësimin muskular dhe me dobësimin e levizjeve. Pacientët kanë pengesa në formë të shprehjes së dobësimit ose levizjes së një gjymtyre, të dy gjymtyrve ose të gjysmës së trupit. Kur bëhet fjalë për dobësim të forcës dhe të levizjes të dy gjymtyrve të poshtme, pacientët e humbin edhe aftësinë për të ecur. Pastaj kemi simptomat senzorike, të cilat manifestohen në formë të mpimjeve të një gjymtyre, të gjysmës së trupit ose të pjesëve të caktuara. Pacientët kanë probleme me shikim. Ata thonë që në fushën e tyre vizive shohin pika të ndryshme, shkëndija të ndritshme, po ashtu edhe të pamur të dyfisht. Atyre u duken nga dy objekte. Kanë marramendje, kanë probleme me koordinimin, gjithashtu edhe probleme me
kontrollimin e vezikës urinare, respektivisht kontrollin e urinimit. Këto janë ato ankesat dhe simptomat objektive më të shpeshta që ne i hasim të pacientët me sklerozë multiple. Kur jemi te klinika, do theksuar se skleroza multiple ka forma të ndryshme të shfaqjes së saj. Forma dominante, ma e shpeshta, është ajo që njihet me përmirësime dhe përkeqësime. Është një fazë kur pacientin ndihet mirë. Pastaj vjen një fazë ku kemi përkeqësim të simptomave, agravim të tyre. Kalon ajo fazë dhe përsëri pacienti për një periudhë ndihet mirë, derisa të vjen faza tjetër e përkeqësimit. Formë tjetër e shfaqjes klinike është ajo që njihet si primare progresive, ku prej fillimit smundja përparon vazhdimësi dhe nuk i kemi këto fazat e ndërmjet me të përmirësimit si që kishim në fazën e parë. Mundësia tretë e shfaqjes klinike është forma sekondare progresive, ku shumë pacient të cilët fillimisht kanë qenë në këtë fazën me përmirësime dhe përkeqësime, pa shumë viteve, kalojnë në këtë fazën sekondare progresive, ku më zhduken këto fazat e përmirësimit dhe smundja përparon në mënyrë progresive, të vazhdueshme, pa ato fazat e përmirësimit. Dhe fundit është ajo që njëhet, ne i themi si sindromi izoluar klinik, ku zakonisht bëhet fjalë për një epizod dobësimi, përkeqësimi, i cili është në fillimin e smundjes, dhe ne tash me këtë epizod ende nuk jemi në atë fazën që ta diagnostikojmë si sklerozë multiple. Dhe pritet deri sa të zhvillohet ecuria më të tjeshme e smundjes, po në shumicën e rasteve, këta vazhdojnë pastaj me njërën nga këto tri fazat tjera që i përmendem të zhvillimit të smundjes. Pra, me një fjallë, Sulman, një pjesë të konsiderushme të funksionit të njeriut. Gjësësi e thash, shumë e vështirë, edhe për pacientin, për edhe për rrethin. Është mjaft e bujshme simptomatologjia. Dhe, sidomos në të kaluarën, mirë po edhe tani në disa raste, potencialisht pas shumë viteve, smundja dhe mund të qojë në invaliditet. Dhe të diri atë mund të shkojnë komplikimet. Duhet theksuar që në 60% të rasteve, përveç këtyre simptomave dhe gjetjeve fizike, pacientët zhvillojnë edhe sindrom depresive. Po pra. Ndërkohë, doktor, flasim pak për pacientët që janë potencialisht më të rizikuar të preken nga kjo sëmundje, nga skleroza multiple. Ka lidhje me genetikën, mund të trashëgohet, një person cili në familje ka pasur dikë që është prekur nga kjo sëmundje, mund të ketë në ndërvedijes edhe a i nesër mund të jetë potencial? Kure përmendëm shkaktare, teoritë shkaktare të njohura deri me tani për sklerozën multiple, në kuadër të saj duhet shtuar edhe këtë, që edhe faktori genetik luan një rol të caktuar. Nuk është absolut, mirë po ka një ndikim në të. Në shumë pacient me sklerozë multiple janë gjetur antigenet HLA-A dhe HLA-DR që janë të njohura si shkaktare të sklerozës multiple. Prandaj edhe aspekti geneticitetit i përshkruhet shkaktarve të sklerozës multiple. A shkonë më lartë në gjeneratat apo të krithi i ngusht? Nuk është të thënë, nuk është të thënë, mund të shkoj dhe mund të mos shkoj në zingjirin e gjeneratave të trungut familjarë. Ndërkohë, të flasim pak edhe për moshën e pacientëve që zakonisht të prekë nga kjo sëmundje. Mosha më prekur aty ku numri pacientëve është më i madh në këtë sëmundje është prej adoleshencës deri në moshën 35 vjeqare. Që është relativisht shumë e re. Që është moshë e re, pra bëjnë pjesë në grupë moshën e pacientëve të rinjë, dhe sa i përket invaliditeteve neurologjike, është shkaktari kryesor të kjo grupë moshë, pra të adultet e rinjë që ne i themi. Sa i përket gjinisë, skleroza multiple 2-3 herë atakon më tepër gjinin femërore se sa gjinin mashkullore. Nuk dihet sepse, apo mund tjetë roli hormonal, kurse për shkaktarë tjerë të kësaj, këti fakti nuk ka dhëna. Po, pra. Ndërkohë, doktor, u përmendëm pra dhe moshat që janë relativisht të rinjë,
të cilët në kushte normale nuk është se do duhet të mendonim se mund të kenë të tilla probleme, por ja që statistika tregon se këta janë personat e rizikuar. Po ka simptomatologji ndoshta diçka që mund na jap sinjale dhe mund të intervenohet përpara se të bëhet vonë. Cilat janë shenjat e para të paraqitjes së sëmundjes? Fatkeqësisht mund të them se shumë pacient diagnostikohen me vonesë. Pse ndodh kjo? Na thamë që grupi më i madh i pacientëve hyn në atë formën me përmirësime dhe përkeqësime. Fillimisht pacienti mund të ankohet për një dobësim ose një mpimje të një gjymtyre dhe zakonisht për këtë mpirje të një gjymtyre ai përfundon duke kërkuar ndihmë të reumatologu ose të ortopedi duke menduar që bëhet fjalë për probleme reumatologjike, përkatësisht ortopedike. Dhe kalon ajo faze përkeqësimit, pason një periudhë përmirësimit, duke menduar që gjithçka është rregulluar. Tek më vonë vjen faza e përkeqësimit të asaj simptomatologjie të mëhershme, mirë po edhe të shfaqjes së simptomave të reja tash edhe më të shumta edhe më të rënda. Dhe kështu humb një kohë derisa pacienti të mrinë te profesionisti kompetent, që në këtë rast është neurologu, i cili me një ekzaminim neurologjik nuk e ka të vështirë të dyshoj se mund të bëhet fjalë për një sëmundje demielinizuese, përkatësisht për sklerozën multiple, e cila pastaj me metoda tjera diagnostike duhet të konfirmohet ose të përjashtohet. Pra, do thotë humbja e kohës shkon edhe për shkak të rekomandimit më një herëshëm që do duhej në bazë të shenjave klinike që paraqiten. Absolut. Pacientët fillimisht mendojnë, po dhe profesionistët shëndetësorë që merren me ta, mendojnë që mund bëhet fjalë për probleme reumatizmale ose probleme ortopedike, sepse kryesisht gjymtyrët janë ato që spari edhe i japin simptomat e tyre. Ndërkohë, nëse nxinet herët sëmundja, diagnostikohet herët, sa është e trajtueshme, si është jeta e një personi të diagnostikuar me këtë sëmundje? Normalisht, sa më herët që zbulohet sëmundja, aplikimi i terapisë më herët edhe pritjet do të jenë më të mira për ecurinë e mëtejme të sëmundjes, fundja për të siguruar një funksionalitet të mirë, një kualitet të mirë të jetës për pacientin për jetën në vazhdimësi. Nëse flasim për trajtimin, e kemi trajtimin e fazave të përkeqësimit të sëmundjes, e kemi trajtimin afatgjatë me terapi imunomodulatore dhe kemi trajtimin simptomatik dhe plotësues. Trajtimi i fazave të përkeqësimit të sëmundjes nënkupton dhënien e dozave të larta të kortikosteroideve për një periudhë relativisht të shkurtë kohore. Problematika është te kjo terapia imunomodulatore që mirret në kohë afatgjatë dhe e cila është shumë e kushtueshme. Në botë janë zbuluar dhe miratuar lloje të ndryshme medikamentesh, gjenerata të reja medikamentesh që jepen për këtë qëllim. Tek ne, deri në vitin e kaluar, kemi pas një medikament të siguruar nga shteti për pacientët me sklerozë multiple. Fatmirësisht, prej këtij viti, në listën esenciale të barnave janë futur edhe disa medikamente, të cilat edhe janë gjeneratave të reja të zbuluara dhe të miratuara nga Federatat e Medikamenteve dhe Federatat Mjekësore në botë, dhe shteti po ashtu pra ka siguru për një numër relativisht mirë të pacientëve edhe një terapi relativisht bashkohore, relativisht të re edhe për pacientët tanë. Në këtë fazë, ne mendojemi duke bërë një punë të madhe në klinikë. Çdo ditë, ne ftojmë pacient që i kemi të diagnostikuar më herët, po dhe ata që diagnostikohen tani, dhe i fusim në një databazë emrat e tyre, të dhënat e tyre, bëjmë evaluimin e tyre klinik, radiologjik, laboratorik, dhe duke i marrë për bazë gjitha këto, ne përpiqemi që ta përcaktojmë se forma e tij e sëmundjes, cilit medikament që ne e kemi në dispozicion i përgjigjet më së miri dhe fillojmë të aplikojmë të ai pacient. Deri më tani ne kemi evaluar mbi 150 raste
Dhe kjo punë vazhdon çdo ditë, do të vazhdojë nesër, pas nesër, çdo ditë për gjithë pacientët që i njohim, të cilët janë të diagnostikuar dhe për raste të reja të cilat në ndërkohë na shfaqen. Mhm. Thotë edhe në këtë kohë të vështira puna me këta pacient ka vazhduar në klinikë dhe ata marrin drejtimin e nevojshëm. Ka vazhduar, ne kemi formuar grupe të neurologëve të cilët merren engas me këta pacient, të cilët i ftojnë, i evaluojnë dhe u përcaktojnë terapinë më të mirë që kemi në dispozicion për t'u aplikuar. Mendoj që është një ndihmëse e madhe, përveç për aspektin shëndetësor, edhe për aspektin ekonomik, sepse siç e thash, kjo terapi imunomodulatore është mjaft e kushtueshme. Nuk e di nëse mbet edhe diçka për sklerozën multiple që do doni ta shtoni doktor. Mendoj që duhet përmendur pak edhe aspektin e diagnostikimit të smundjes. Smundja diagnostikohet përveç me këto dhënat klinike, objektive që ne i gjejmë të pacienti dhe ankesat subjektive që ai na i referon neve. Diagnostikohet edhe me të dhënat imazherike, që nënkupton rezonancën magnetike të kokës dhe palcës së kurrizit, dhe me ekzaminimin laboratorik të lëngut truro-shpinor, të cilin e marrim dhe duhet përpunuar me analizë imunohistokimike në laborator. Aspektet kadrovike, profesionale, i kemi të plota, plotësisht kompetent për të marrë me diagnostikimin dhe trajtimin e kësaj smundjes, edhe aspektet imazherike, radiologjike, po ashtu janë në kapacitetet kënaqshme. Ajo që në këtë fazë kemi mungesë, është laboratori i cili merret me analizimin e lëngut cerebrospinal ose truro-shpinor, i cili është një ndihmës në diagnostikimin e kësaj smundje. Të gjithë këto kritere, edhe klinike, edhe imazherike, edhe laboratorike, janë të sistemuara në të ashtu quajturën kriteret e McDonald'sit, si pas të cilave edhe bëhet diagnostikimi i sklerozës multiple. Pra pacientët të cilët i plotësojnë këto kritere, ne i diagnostikojmë dhe i shpallim si pacient me sklerozë multiple. E qartë. Ndërkohë, për fund bisedës, unë kisha dashur me komentu pak edhe disa lajme të fundit, ditëve të fundit që kanë qarkulluar në këtë kohë të pandemisë, të situatës rënduar me koronavirusin, nuk e di në që ose ju keni ndonjë informacion, sepse po themi që ky virus është i ri, akoma askush në botë nuk është se po e din mirë për atë se çfarë shkakton, po doktor, keni hasur në këto shkrime në internet të cilat jo gjithmonë janë të besueshme, prandaj po e ngri si çështje. Që do të thotë ky virus po dëmton apo po ndikon në aspektin mendor apo po bën që të shkaktoj sëmundje të tjera të kësaj natyre. Sa i përket pjesës infektive, nuk jam kompetent i fushës, megjithatë ne kemi hulumtu ato punime të pakta fillestare që kanë filluar të bëhen në botë rreth ndikimeve trupore nga kjo smundje dhe nga ky virus, dhe nga punimet shihet që në fazat e komplikuara preket edhe sistemi nervor. Kjo prekje mund të jetë edhe në formë të çrregullimit që ne i themi kualitativ të vendijes, të një konfuziteti, të një deliriumi, të një amnezioni, pra të humbjes së aftësive cilësore të vedijes për disa pacient. Tani, ne kemi raste kur pacient të diagnostikuar me COVID përjetojnë edhe infarkte trunore dhe smundje tjera trunore. Ato mund të jenë edhe trasishme, një pacient ka të drejtë të smuhet nga të dy smundjet, mirë po mund të jenë edhe pasoj e ndikimit të virusit. Gjithsesi, se janë pasoj e një dobësie të përgjithshme të organizmit, shto kësaj disa të dhënën nga disa punime ndërkombëtare, të cilat flasin se në format e komplikuara të rëndat të smundjes COVID, mund shfaqet edhe ajo që njihet si koagulimi intravaskular i diseminuar, që do të thotë se në shumë e në gjaku mund të filloj ajo trashja dhe mpiksja e gjakut, i cili pastaj ka a pasoja konsekutive në këtë rast edhe në formë të infarkteve në sistemi nervor qëndror. Me këto mund të hymë pasaj të kësë mundet e tjera shëtëshuese që sot ditëve të fundit, po
Po i dëgjojmë shumë shpesh fatkeqësisht. Doktor, unë ju falenderoj shumë për kohën, për këshillat edhe për informacionet që ndatë me ne dhe me shikuesit, më shpejt takohemi prapë dhe flasim edhe për temat e tjera. Kënaqësia ime, gjithsesi ne jemi të gatshëm të japim kontributin ton. Shumë faleminderit. Të nderuar shikues, kemi përfunduar kështu këtë bisedë, do të kemi edhe në vazhdim me këshillat e tjera mjekësore, kësaj herë do të fokusohemi tek fëmijët edhe tek infeksionet urinare, të cilat duhet thënë që janë mjaft të shpeshta edhe tek kjo kategori, pra tek fëmijët. Disa këshilla të rëndësishme në lidhje me këto infeksione do të marrim përmes rubrikës tonë shëndetit.